Shpëtim dur ose e ke dhe mik shpëtimin? Si të duk të ke Gnadja? E Gnadja duke që ka ndryshuar t'i qka me vajten e shpëtimit. Pa, përme, 90 minuta, që këtë me fat, apo fat e shme me më të mirin? Me autogol, kryshlinjit e erdhën më shpejt? Gjese si kukësi nuk të rëmë, kukësi mund t'i shkësh në kukës e ta rafësh nuk ka se ka.